Për rreth 4 orë, kryetari i opozitës Lulzim Basha bashkëbisedoi me përfaqësues të medias, organizatave qeveritare, intelektual dhe përfaqësues të fushave të ndryshme të shoqërisë. Situata me drogën, krimin dhe zgjedhjet e lira ishin tre çështjet kryesore në takimin që u mbajt pa kamerat. Më shumë dëgjova. Dhe ky është edhe qëllimi i takimit. Mund t'ju them se nga ky takim dal edhe më i inkurajuar, edhe më i vendosur për të ndërtuar së bashku me shqiptarët, me pjesën e shëndosh të ndeshme të shoqërisë shqiptare që është pjesa dërmuese e shqiptarëve, një aleancë sa më të madhe, një aleancë sa më solide për të siguruar luftën kundër krimit, mposhtjen e fenomenit kanceroz të kthimit të Shqipërisë në një ambar droge dhe sigurimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndeshme, edhe një herë them, jo thjesht si interesi Partisë Demokratike, por si interes i Shqipërisë dhe i shqiptarëve, si interesi kombëtar në këtë emergjencë kombëtare. Basha tha më pas se takimet të tilla do të vijojnë e do të pasohen me formulimin e një aksioni politik. Natyrisht që këto procese konsultimi, reflektimi, të cilat kanë nisur prej kohësh, do të vazhdojnë dhe do të konkludojnë sa më takon mua dhe Partisë Demokratike me formulimin e një aksioni politik opozitar për cilin natyrisht do t'i bëjmë thirrje të gjithë faktorëve të luajnë rolin e tyre, secili sipas përgjegjësive të tyre me opozitën dhe Partinë Demokratike në përgjegjësinë e saj. Kreu i Partisë Demokratike prej javësh është në terren me strukturat e partisë, banor në zona të ndryshme të vendit. Komunikimi me ndërkombëtarët, intelektualët, përfaqësuesit e medias së shoqërisë civile janë në vazhdimin e ndërtimit të një aksioni ku kreu i opozitës ka ftuar çdo që është për largimin e Edi Ramës nga posti i kryeministrit. Partia Demokratike akuzon Ramën se po përgatit prishjen e zgjedhjeve të lira dhe po cënon integrimin evropian të vendit. Opozita nuk përjashton protestat e vazhdueshme dhe bojkotin e parlamentit si pjesë të kësaj strategjie.